Bashkëpronari i kompanisë ndërtimore Idea SHPK Mustaf Grainca, një herë zëvendësministrin e qeverisë e Kosovës, ka deponuar sot në gjykatën themelore të Ferizajt një padi private kundër opinionistit Dimal Basha, siç tha për shumë shpifje e denigrime në adresë të tij. Ky i fundit ditë më parë në media ka apostrofuar Grainçën si kontribus në shumë të këqija e që pasojat për i bartën qytetarët. Pas deponimit të padis në një paraqitje publike, Mustaf Grainca ka thënë se në shkrimin e tij i paditëri ka përdorur shpifje, fyrje jo fakte dhe me këtë ka dëmtuar personalitetin e tij. Madje ka shtuar se veptaria e tij është legale dhe kjo fusha sipas tij është e qëllimshme. Sa dorëzuar në ndihmën e të avokatit tim, një padi për fyrje dhe shpifje ndaj meje nga një publicist ose mutacion gazetar, si paditë në këtë rast, i cili në një shkrim editorial të botuar në një nga portalet tonë të mirë njohura, përdor emrin shkruan për mua duke mos pasur fare faktet reale të përdorura në shkrim, por vetëm mbi bazën e shpifjeve dhe fyrjeve ndaj meje për të denigruar personalitetin tim, qoftë në jetën politike, gjithashtu edhe për dëmtuar në jetën afarisë, meqense unë jam edhe bashkëpronor në kompaninë Idea Invest, në cilën zhvilloj një vendimtari legale të biznesit, një biznes të regjistruar, dhe në shkrimet e tij që ai ka botuar në këtë editorial, kryekëpot përdor shpifje, përdor fyrje dhe unë mendoj se është kjo krejtësisht e qëllimshme për të e themi për të ripërsëritur ato që them, për të denigruar dhe për të dëmtuar në këto dy fusha që unë tashmë jam në vazhdim duke kryer të tyra. Në anën tjetër, Dimal Basha ka thënë se ajo ka të drejtën e padis, por kjo sipas tij vetëm sa për të futur frikë, ka shtuar se nuk është antar i asnjë subjekti politik, por prindi dy fëmijëve që jetojnë në një zonë që për shkak të ndërtimeve është katruar komplet pa e përfillur interesin qytetar. Ka drejtë me bë akuz kundër tjerëve, po kjo unë më pas shumë më kështu më natut neve për shkak reagimeve qytetore që i bojna. Unë nuk i takoj asnjë parti politike. Unë jam veç një prind dy fëmijëve që jetojmë në një zonë ku zëvendësministri Mustaf Grainca për shkak ndërtimeve që janë bërë aty është shkatërruar komplet lagja. Janë bërë dëme me qindra mijëra euro. Domethënë nëse ka denigrim të rrugëve, ju ti moshi tina. Se me full shumë sinqerisht nuk është imazh me qenë së zëvendësministri, është tërb. Nuk ka tërp më të madhë se më konë një pitalët zamës ministrave që i kanë bo, nëse ajë menan që ju ka dëmtu i mozhi, ajë nëse do me përmirësu i mozhin, ajë e përheqje për pozitë zamës ministrë, përshka këse është ofendem më konë zamës ministrë, se ato pore ja kanë zhvot qytetarit, i morën pejnjeve. E dyta, është nëse ajë menan që është në nëqmim me dollë kunder betonimit edhe shkatrimit rrugëve që i kanë bo, u mëndën që është në nëshmem neve qytetarëve që s'po mujna më ngri frym për zollit edhe plonit që e thithën për dit. U në zonën ku jetoj, janë dykon 250 fëmijë në qerve që s'këtëzojnë me dollë jashtë për shkak plonit edhe zollit, në mëndën për shkak kriterjeve zero që implementojnë ndërtimeve tegra që bojnë atë. Në mëndën atë ndërtime që bojnë, nasë në morën frym për tyjnë edhe këta e kanë guximin me dollë me na padit neve, pse na ankohemi. Në anën tjetër, avokati Palës Paditse, Jetën Berisha, ka thënë se fillimisht mediumi ku është botuar shkrimi nuk i ka dhënë hapësirë reagimit. Ka shtuar se në padi janë përfshirë dokumente publike që vërtetojnë të kundërtën e përmbajtjes së deklaratës hyjëse dhe shpifse ndaj Paditsit që ka të bëjë me dëmtimin e rrugëve publike, me mënyrën e ndërtimit të objekteve, pajisjeve me dokumente ndërtimore dhe me kohën kur është formuar kompania. Ka potencuar se kompania Idea SHPK është formuar para se në pushtet të jetë PDK dhe se nga 8 leje sa i ka marrë nga komuna e Ferizajt, numri më i madh i tyre është lëshuar në kohën e qeverisës së LDK-s. Fillimisht parë pra kishë janë shtjellët mjetet jo gjyqësore. Ka bo një reagim mediumin që është publikuar sipas ligjit dhe për shkak të mos publikimit të reagimit të tij, të cilit reagimi ka bashkangjitur edhe prova materiale me të cilën e dëshmon se faktet e prezentuar në mediumin përkatësisht në portalin fjalë nuk qëndrojnë. Mirë po dhe për kundër kësaj nuk është publiku kë, nuk është publiku reagimi i tij dhe pas shtirës e këtyre mjetë, atëherë këna fillu me mjetë gjyqësore. Në padi janë përfshirë kryesisht dokumente publike që vërtetojnë kundërtën e përmbajtjes së deklaratës fyse dhe shpifse ndaj padisit, që ka të bëjë me dëmtimin në rrugëve publike, që ka të bëjë me mënyrën e ndërtimit të objekteve, që ka të bëjë me pajisjen me dokumente ndërtimore, duke përfshirë edhe leje ndërtimore.
ka të bëjë edhe me periudhën kur është krijuar kompania e deri në ditën kur është kur PDK ka filluar qeverisjen në Ferizaj. Dhe veprimtaria e padisë tani zotit Mustafa ka filluar shumë kohë para se qeverisja në Ferizaj ta qeverisë qeverisja PDK-s. Dimal Basha thë se në këtë çështje nuk ka amnistën as subjektin që ka lëshuar leje në këtë rast LDK-n. Sipas tij, drejtësia duhet të veprojë, dasa askujt nuk i lejohet të shkatërrojë prurën publike për shkak të interesit privat. Madje ka shtuar se është i gatshëm të ballafaçohet me drejtësinë. Po duhet të cek që kriminalët nuk kanë as parti, as fe, as etni. Ata që kanë bërë vepra penale, pa marrë parasysh, skuqjon mamës duke sa e ka thonë LDK-a ka bërë ta shkam, më thon LDK-a ka mira, nëse LDK-a ka bërë vepra penale, ata të LDK-s herë do kur dora drejtësisë do mishtrimi çu ketë në burg. Po kupton se ky qytet nuk ka vetë probleme betur, janë 100.000 probleme të tjera që janë bërë në burg pushtet të tjera. Po këta janë të lehtë domethënë me ketë, e thojnë na ma kanë dhënë lehen edhe na tash kanë drejt me unë prish asfaltin. Normal që kam dëshmi unë kum publikuar nëpër rrjetet sociale. O kon asfalti i shtrum. Kanë orë këta e kanë shkatruar asfalt. Me ligjin e rrugës, normal policia do të më dënuat ato edhe je i obliguar me kthy rrugën gjendjen e mëparshme. Çka thot ligji? Për ligjin e zhurmës. Për më tepër Mustafa Granica i ka hedhur poshtë mundësitë që ai ta këtë bërë për ndonjë inati personal, por nuk e ka përjashtuar mundësinë e nxitjes nga dikush tjetër, por si sipas tij të ta vërtetojë gjykata, nga se po konsideron se shkrimi është shpifës dhe se natë shkrim nuk ka mundur ta xhejë vetveten. Përmes kësaj padije, avokati ka thënë se po kërkohet dëmshpërblim për prishjet e imazhit të tij personal dhe firmës ku është bashkëpronar. Tu nuk mund t'i kuptoj sepse atë person kur njët nuk kam njët me atë person, nuk e kam njohur asë njëherë, pëse është nëzitaj për të shkruar një gjithë t'il, a i sigurisht të t'a thotë në gjykatë ose do t'a afronë argumentet, nështë edhe ka nëzitin, nështë edhe s'ka në këto, nuk jam gjykatë për diditër, po një gjithë di, shkrimi ti është krykë po të fysë, është shpifës, dhe aty nuk mund t'a gjithë vetën time. Për posë në emre që e përdorë, Mustafa Granica dhe si zëvëndës ministër, i finansë i këshiltari, kërëtare të Aliju, aty këtë përmbajtja shkrimit nuk ka të bëj me muë, do thotë nuk e gjej vetën timin e shkrimit që a i ka publikuar në një portal të menjur. Kemi kërku dëmshpërblim, në padi vlera e dëmshpërblimin nuk është të saktune, për shkak se në rastin konkret kemi të bëjmë me dy lloj dëme, kemi të bëjmë me dëmin material që është ataku drejt për drejt biznesi i padisit e rrëdhimisht padisi ka pësuar fitim të humbur për shkak s'ka do të bëjmë, edhe dëmi ju material aja ndjenja e frikës e turpit dhe ndjenja e frikës që ka tentuar i paditur me i shkaktu padici. Normal që jam i gatshëm, më thash, u mendoj që është nënçmim për neve edhe ofendim për këtë qytetor të Ferizojit, një me qenë zamens ministër, dy me qenë këshiltor, do më thonë një mërë dy roga pe toksave të una. Edhe është milioner, edhe është politik, edhe zamens ministër e këshiltor, normal që komu përbalu, tash nëse ko një sistem drejtësist, normal, me një vend që funksionën drejtësia, kjo është dosht, tasht, më konë rend të prit me pagu dënime, më mor avokata me pagu dënime. Kjo padi është e dyta në harkun kohorë për 3 ditësh që po ushtrohen ndaj personave që opinionet e tyre po i shprehen përmes medieve. Gjykatës i mbetet i ballafaçoj faktet dhe të merr vendim për çështën e fjalë.